Pasi i morën hashashin, Lazaratasve do t'i marrin edhe pasurinë. Dhjetra llogari bankare, apartamente, shtëpi private, dyqane dhe lokale me sipërfaqe të mëdha, janë prona të regjistruara në emër të personave dhe të afërmve të tyre të dyshuar si pjesë e rrjetit kriminal të kultivimit të hashashit në këtë fshat. Në bazë të ligjit antimafia, pas pak ditësh do të nisë një aksion i gjerë që me vendim të gjykatës së krimeve të rënda do të vërë në sekuestro prona të konsiderueshme në të gjithë Shqipërinë. Sipas burimeve nga prokuroria, shumat në llogaritë bankare së bashku me pronat e paluajtshme në Tiranë, Durrës, Fier, Gjirokastër, Vlorë dhe Sarandë arrin vlerën e miliona eurove. Hetuesit thanë se do të sekuestrohen edhe prona e biznesit që ndodhen brenda fshatit, të gjitha i përkasin të arrestuarve për llogaritë e prokurorisë për krimeve të rënda apo akuzës së Gjirokastrës. Do të sekuestrohen edhe shtëpitë e banorëve të Lazaratit në Tokën apo Oborrin, e të cilëve policia zgjesoi mira rrënjë kanabis sative. 10 persona u arrestuan nga prokuroria e krimeve të rënda për sulm ndaj forcave të rendit dhe kultivim të lëndëve narkotike. Nga ana tjetër, prokuroria e Gjirokastrës procedoi rreth 80 vet, shumica prej të cilëve po ndiqen në gjendje të lirë për akuzën e prodhimit dhe shitjes së lëndës narkotike të llojit hashash. Të dy këto institucione kanë bërë kqyrjen e rreth 500 vendeve të ngjarjes, ku janë gjetur lëndë narkotike, arma apo edhe sende të tjera të paligjshme, të cilat u dërguan për ekzaminim në policinë shkencore.